Kjo ko që po e lëm pas ishte teje të vështirë, por ne si jemi nga ata që dorëzohen, jo. I siguruan vaksinat kundër të gjitha parashikimeve. Për pak muaj, kjo vuajtje e madhe do të mbaroj. Shqipëria këtë verë do të presë turist nga gjithë bota. Hotelet, restorantet, klubet, çdo plazhe malë të Shqipërisë do të jenë të hapura, pa orare kufizuese. Do të kthehemi përsëri në jetën tonë dëshiruar dhe do të vazhdojmë me forcë e me shpejtësi përpara. Kemi kaq shumë punë për të çuar deri në fund e plot mira e gëzime për të ndarë me njëri tjetrin. Shqipëria është e ardhme jonë.